Po problem është kur komplet një këmb ose një subkultur që është Kosova shqiptare këç si më thon me një emën thuhet që hajnë veç pleskavica ose po ka ose, stereotipe sigurisht se janë edhe jo, stereotipe problem është edhe ne kemi pas probleme diaspor po ne kemi bënë vënë ndarje kom thon Gërnaça dhe diaspor domethën kosovar si kosovar është e vërtet që janë ma konservativ në ushqim, lëleshmëria e tyre edhe gjërave tjera janë po ashtu, është e vërtet që thanë, ndikohen dhe nga klima, sepse Kosova është kontinental, ndërsa Shqipëria i ka dy klimat, e ka edhe kontinentale në veri, por e ka edhe një klim si Kuba, në jug ku rritet edhe aloe vera, se lemo u liri. Problemi është që një pjesë e madhe kosovarëve cilët shkojnë në Shqipëri, sidomos në pjesën veriore, vinë nga një pjesë e turistave që quhen ashtu, si të themi, në jargonin turistik të vendeve bregdetare të Ballkanit si patligjën turista. Por Kosova i ka gjitha pjesët, ose gjitha nivellet e një turisti, dhe ata që kanë më shumë pare, shkojnë në vende tjera, për shembull si në Greqi, dikush është Marakli i Turqisë, një pjesë e madhe, shkojnë edhe në Maltëzi, tradicionalisht, në Ulqin kryesisht, dhe një pjesë e cila, pra me standardet e Kosovës, një rrugë mesatare për 370 euro, deri në hajde që po themi 450 euro, dy të punësuar, si mund ta kryjë një pushim, për shembull me 800 euro për post në Shqipëri, dikun ku me 800 euro mund kënaqen më shumë se dikun tjetër. Nuk është se janë vërtet ato që turistat kosovarë në masë, nuk është që janë ne turistë, turizëm kosovar sepse ekziston shumë preferuimi. Janë stereotipet ku një pjesë e madhe e kosovarëve që i ka pas punë të mirë në kohën e Jugosllavisë, mendon se janë më të veçantë dhe më superior se ata në Shqipëri. Përderisa këta në Shqipëri tash i kanë punë më mirë se na me pare, ose ndihen ka pak superior për italiane e kanë mësuar mirë. Në Shqipëri, pra mendon që kur shkojnë aty, pse hajnë ata dark për vete, tash duhet një unit kamarieri pronari krejt komat. Plus asaj, Kosova është vend më fetar se Shqipëria, alkooli konsumohet më pak. Më pak isha më thonë, për shembull, për kokë banore, mendoj që konsumohet më pak. Lëlëshmëria, deti, bjeshk, fush, e tjerë, Kosovës i ka mungu, edhe pse ka pas të njerë që kam pas restorant peshkut në ashta para Tiranës, përësujë se Tirana ka qenë me një diktatur këjtë tjetër, me një sistem këjtë tjetër, ne e moj menë Shqipnin, kur ka pas vishë për më fritë dhe pilaf me hongër, se unë kam qenë nga vitin 94 në Shqipëri. Po sot është një Shqipëri këtë tjetër dhe Kosova që kishte mundësi të... Shumë e avancumë, si do mos në restoran. Dhe Kosova që cila kishte mundësi të shkonte si turistë, apo tene ishen më të pasër dhe ishen një klasë që kishte dalja ashtë e kështu më rallë. Po sot del komplet, nëse mund të thëmë kështu klasa punëtore edhe shkon pushim. Dhe ata që ka bojnë aty është për ata që i ofrën Shqipënia. Ta Shqipënia ofrën si për të pasërin, si për klasën e mesme, si për këtë të varfërin që ka qef me qelë bostonin nëse pa ligjonin plajsh, po edhe nëse ta thët dikush këta i Shqipënis nuk bën njerës tash mu marë me si të themi me këtë gjuhën vulgare me kërstime që është ta gazetari nga Tirana, po duhet të aplëcojmë një tjetërin. Nëse na i kena male, Shqipënia e ka detin, nëse na kena diçka ma shumë, Shqipënia ka diçka, tjetër ma shumë duhet të kombinohen dhe të aplëcojmë një tjetërin. A kursësi ta shtynë, fundi fundit, kosovarët edhe shqiptarët janë kohën e fundit, muna me thonë që ju ka të hollushia, se unë i kom 40 vjetë, pejtyre 23 punoj gazetarë, e moj menon e fërtë mirë që shkanë qenë restoranet edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, pra është qështje 7-8 viteve të fundit, ku ka një përparim të madhë, të hollim të shijes, receptura e aktivitete hoteliere e kulinare shumë të mira, ndoshta më të mira në rajon, sot dhe kjo është fati mirë. Tash dikush që ka met me atë shijen e gulashit ose të pasulit me displazhës, ajo çështje që gjeneratat e vjetra sunin ndrën sepse ashtu i mësuam me vitin.